Ilir Meta nuk priti të hënën për të marrë mungesë në mbledhjen e Komisionit të Ligjeve, që ishte paracaktuar si dita kur presidenti mund të mbrohej përpara socialistëve që kanë ndarë mendjen ta shkarkojnë. Në një letër drejtuar Ulsi Manjas pas ftesës së këtij të fundit, presidenca konsideron këtë procedurë të rreme dhe verbërisht politike. Presidenti i Republikës vlerëson se gjithë veprimtaria aktuale parlamentare që përpiqet të godasë veprimtarinë e presidentit të Republikës, por pa mundur të rrëzojë përmbajtjen e dekretit të tij, është një proces i rrem, i pambështetur në argument kushtetues, por vetëm i orientuar verbërisht politikisht. Kreu i shtetit e sheh shkarkimin e tij si rrëzimin e një ure që mund të mundësonte dialogun ndërpartiak. Ky proces i rrem dhe verbërisht politik nuk i shërben as pak zgjidhjes së krizës së thellë në të cilën ndodhet vendi, por përkundrazi e rëndon më tepër atë si një përpjekje të shfrenuar për të thelluar ndasit mes palëve dhe për të asgjësuar çdo mundësi për krijimin e klimës së dialogut e bashkëpunimit që presidenti i Republikës prej kohësh po ju kërkon palëve. Duke përsëritur se dekreti i tij që anulloi 30 qershorin shmangu konfliktin civil, Ilir Meta thekson se në tavolinën e tij ka ende gur shahu palëvizur. Presidenti i Republikës garanton kuvendin e Shqipërisë se është në detyrë, i gatshëm që me përgjegjësi të plot të ndërmarrë të gjitha veprimet e rëndësishme që do të diktojë situata dhe interesi më i lartë i vendit. Po e kursyer ironinë në fund të letrës, duke ju uruar gjykim më të shëndosh deputetëve socialistë, presidenca u dërgon një kopje të dekretit komisionit, duke pandehur se ligjvënësit nuk e kanë lexuar atë.